Festat e nëntorit sigurojnë një fundjav të gjatë 4-5 ditore, kryesisht përpunojnë si të administratës publike, bankave dhe kompanive. Tashmë është këthyër në tradit që festat komtare të shfrydzohen jo për të festuar, a i të sa për të utuar. Bëjnë uftime, pushime, i jashtë vëndit gjatë festave të nëntorit. Pra gjatë këtyre festave, ka levizje dhe levizje shumë të madhe në krasim me të gjithë periudën e vitit. Pluturimet low cost shihen si alternativa më e mirë për një fundjab të gjatë. Italia, Franca, Spanja dhe Turqia janë destinacionet më të preferuara, por së fund me listës për ishtohen edhe Abu Dhabi dhe Dubai, ku paketat që ofrohen janë të nduese për shkakt të kostos që është reduktuar ndjeshëm falë fluturimeve direkte. Kam preferuar të shqethin si që destinacionet ja Shqipria. Më të preferuar të kanë qënë destinacionet që janë në rejon, Malizi, Macedonia, për gjithashtu nuk kanë gjelur mbrapa brapa dhe Italia, Franca, Parisi që janë krye qytetet destinacionet gjithmonë të kërkuara. Po ashtu kemi dhe për vëndet e largëta, si që shabu dhabi Dubai, ka pas shumë kërkesa për këtë ofertë, sepse është një destinacion që tani mund të shkojmë direkte ka dhe ka kostët e më të lira. Destinacionet e afërta që aksesohen me autobus preferohen më shumë, sidomos në këtë periudhë që të gjithë janë prekur nga kriza e çmimeve. Operatorët turistik shprehen se gjithnjë e më shumë po shmanget avioni dhe po preferohet autobuzi si mjetë transporti për të vizituar vendet e rajonit, por edhe shtete më të largëta. Ka në vizje në rajon me autobuz, kur thëmë rajon kam parasysh Greqi, Turqi, Macedonia e Veriut, Kosovë, Malizi, duke mu larguar pak më shumë me autobus largë rajonit Kroaci, Sërbi, Bulgari, Rumani, apo me autobus dheri në Spanjë, Barcelonë, apo në Parisë. Kriz pas krize, me pandemin në mes, operatorja turistike Fjori Dazani shprehet se shqiptarët po mendohen dyher për para se të utëtojnë. Theme realitetin, një rënjët vogël ka pasur nga vitet flasim para pandemis, sepse këto vitet e pandemis po thuaj se nuk i logarisin fare, ka pasur një rënjët voglë, duke që njerëz e ekonomia nuk është fort e qëndrushme. Ndërsa shqiptarët e Shqipëris ljargohen nga vendi për festat e qlirimit dhe pavarsisë, shqiptarët e Kosovës i rinë sërish besnik shtetit tamë, edhe me një vizit dy ditore në qytetin e Flamurit. Operatorët turistik i cilësojnë shpesh si patriot të vërtet. Po shofi ma gjenësi nga Kosova që kanë qefë ti festojnë këto festa, që janë festa komptare, normalisht në Shqipëri dhe në Vlorë, normalisht kanë përfshirë edhe Vlorën, duke që nësër qytetit Flamurit, dhe ndoshtë ato janë pak më patriot se neve të themi. Qmimet e biletave dhe paketave nuk janë shumë të larta në këtë periut të vitit, ndërsa tur operatorët prelejmërojnë se sa më shumë të afrohen datat e ultimit, a ishë më shumë duhet të paguajnë të interesuarit. I njëjti fenomen shushiron festat edhe në hotelet dhe resortet brenda vendit.